Gjendja e mjeteve të informimit në Maqedoni ka shqetësuar jo vetëm opinionin e brendshëm publik, por dhe organizatat dhe vëzhguesit ndërkombëtar. Tre gazete të përditshme, Koha e Re, Vreme dhe Shpic, nuk dalin më si pasojë e bllokimit të llogarive bankare me urdhër të drejtorisë për të hyrat publike, një organ qeveritar i drejtuar nga kuadrët të VMRO-s në pushtet. Tri gazetat dhe televizioni A1 janë pronë Velia Ramkovskit, i cili ndodhet në paraburgim nën akuzat për fshehje të taksave dhe për veprimtari kriminale, por pasaktësuar se për çfarë lloj kriminaliteti i bëhet fjalë. Mjetet e tij të informimit u kërkojnë autoriteteve ta thonë shumën e saktë të taksave që duhet paguar, por këto të fundit asnjëherë nuk kanë dhënë një shifër të saktë, ndërsa kanë folur herë për 5, herë për 10 e më shumë milion euro në formë taksash që kompanitë e zotit Ramkovski kanë fshehur. Organizata për Sigurinë dhe Bashkëpunimin e Evropë ka paralajmëruar se mbyllja e tre gazetave opozitare ka eliminuar praktikisht shtypin opozitar. Nga ana tjetër, gazeta Utrinski Vesnik pronë e kompanisë gjermane Watz ka larguar 5 gazetar pa ndonjë arsyetim të qëndrueshëm, gjë që ka nxitur reagime dhe protesta të gazetarëve. Analistët vlerësojnë se pushteti po i vën ngadalë nën kontroll apo po i bën për vete mjetet e informimit. Ka reaguar me tone mjaft ashpra dhe Amnesty International. Hisen Saliu, kryeredaktori gazetës Lajm në Maqedoni, mendon se shkalla e lirisë së shtypit këtu është më e ulët që nga fillimi i viteve 90, kur dolën mjetet e para të pavarura të informimit në këtë vend. Rënja e lirisë së mediave me siguri do të gjenerojë edhe rënje të nivelit të përgjithshëm të demokracisë në Maqedoni, që shumë shpejt mund të paraqitet, mund të jetë një pengesë e re për integrimin e Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Krahas çështjes së emrit të problemit cili gjatë kohë po e vonon këtë proces. Për këtë arsye, gjendja e vështirë momentale e medjave nuk duhet të brengos dhe të mobilizoj vetëm gazetarët dhe të punësuarit në media, po duhet të brengos gjitha segmentet e shoqërisë. Zoti Saliu vlerëson se mbyllja e disa gazetave dhe përpjekjet për mbylljen edhe të një televizioni me ndikim dhe politikë antiqeveritare mund t'i krijojë komoditet kryeministrit Nikola Gruevski dhe partisë së tij VMRO, por se kjo do të jetë afat të shkurtër dhe do të pasojnë reagime ndërkombëtare. Reagimi më konkret ndoshta do të vijë në muajin tetor, kur Komisioni Evropian do të publikojë raportin e radhës për parimin e Maqedonisë. Përfaqësuesit e lartë të Bashkimit Evropian, zoti Barroso dhe Fille, kanë bërë me dije se nëse nuk shënohet një përmirësim i shpejtë dhe i dukshëm, nuk përjashtohet mundësia që Maqedonia kësaj radhe ta humbë, do me thënë të mos marë rekomandim për fillim të negociatave me Bashkimin Evropian, sa po ta zgjidhë çështjen e emrit. Trysnia ndaj mjeteve të informimit, thot Hisen Saliu, filloi kur disa gazeta dhe televizioni A1 e ngritën zërin kundër dukurive dhe projekteve negative dhe jo popullore që po i realizon pushteti aktuali, që nxiten kritika të forta në shoqëri. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.